Paralajmërimi nga ekspertët. Na presin 4 katastrofa globale më të mëdha se COVID-19. Ekspertët e Deutsche Bank analizuan rreziqet me të cilat mund të përballet toka gjatë 10 viteve të ardhshme dhe paralajmërojnë se duhet të jemi gati për luftën e tretë botërore, super vulkane, një shpërthim të madh diellor ose një pandemi edhe më të madhe se COVID-19. Vitet e kaluara kemi parë disa nga titujt e lajmeve më dramatike të katastrofave që ka shkaktuar dora e njeriu dhe natyra. Por, si pas një ekipi të ekonomistëve nga Deutsche Bank, fundi nuk është shumë largë. Ekipi i udhëhequr nga Henry Allen thotë se ka të paktën një shans, 1 në 3, që një nga 4 katastrofat kryesore të përmendura do të vinë pas pandemisë së koronavirus. Në 10 vitet e ardhshme, thon analistët e Deutsche Bank, mund të presim ose një pandemi të madhe të gripit me një numër vdekjesh që të i kalon 2 milion ose një shpërthim vulkanik katastrofik global, një shpërthim të madh diellor ose një luftë globale. Gjiganti bankar ndërkombëtar në raportin e tij llogarit rreziqet në bazë të një numri faktorësh historik, kështu që ngjarjet si pushtimi i alienëve nuk janë marrë në konsiderat. Në vend të kësaj, ekipi u përqendrua në kërcënimet reale. Deri më tani, koronavirusi ka shkaktuar 470.000 vdekje në të gjithë botën, por shekulli i 20 ka kaluar 3 pandemi të gripit me më shumë se 1 milion vdekje globale. Kërcënimi i një konflikti të madhë midis Kinës dhe SBA-ve, të shkaktuar nga një pikë e nxehtë në detin e Kinës së jugut, është rivalizuar nga një luftë midis dy koreve, ose një shkëmbim bërthamor midis Indis dhe Pakistanit. Ndërsa luftrat bërthamore janë parandaluar më shumë se një herë nga vendime individuale, herët avon fati ynë do të mbaroj. Por edhe si kur të arim të kontrollojmë veten, dëmi katastrofik do të vi nga natyra. Shpërthimi në 2010-ën dha një shije të vogël të dëmit ekonomik që mund të shkaktoj një ngjarje vulkanike. Rreth 20 vende mbyllën hapësirën e tyre ajrore në trafikun e avionëve komerciale dhe prekën afërsisht 10 milion udhëtarë. Reja e hirit ndërpreu bujqësinë në të gjithë rajonin dhe në masën e saj më të madhe mbuloi pjesën më të madhe të Mbretërisë së Bashkuar dhe një pjesë të madhe të Skandinavisë. Në 1991-shin shpërthimi i malit Pinatubo krijoi kushte anormale të motit në të gjithë botën, duke ulur temperaturat globale gjatë viteve të ardhshme. Ka 10 vulkane të tjera në të gjithë botën që mund të kenë një efekt shkatërues në klimën botërore. Wellstone është ndoshta më i famshëm nga supervulkanet në botë. Pak më shumë se 2 milion vjet më para i shpërtheu duke prodhuar rreth 588 milje kub pluhur dhe hijë. Dhoma masive e magmës mund të mbetet e fjetur për 1.000 vjet të tjerë, ose mund të shpërthej, nërsa jeni duke e dëgjuar këtë fjali, gjithçka është e papritur. Edhe nëse do të shpërthej, nuk ka siguri se do të ishte një super shpërthim. Jakob Lovenstern i sondazhit gjeologjik të SBA-s tha, edhe nëse Wellstone do të shpërthej përsëri, me siguri nuk mund të përshkruajmë skenarin më të keq. Nga të gjitha kërcënimet globale të listuara, shpërthimet diellore janë ndoshta më pak të njohura. Në shtator të 1859-s, një fenomen i njohur si The Carrington Event shkaktoi dëme masive në rrjetin e telegrafit të ri në Europë dhe Amerikën e Veriut. Disa operatorë morën tronditje elektrike dhe të tjerë raportuan se mund të përdornin pajisjet e tyre dhe pa bateri në to. Dritat veriore, fenomen qelor, ishin mjaftë ndritshme sa që njerëzit në për verilindje të SBA-s mund të lexonin gazeta në ndritën e tyre. Minatori australian Herbert shkruajtja së kohe se disa njerëz besonin se po dëshmonin fundin e botës. Ishte një pamje që nuk harrohet kurrë dhe konsideroi në atë kohë të ishte aurora më e madhe regjistruar. Supersticiozi dhe fanatiku kishin parandjenjë të tmerrshme dhe e menduan atë një parashikim të
Armagedon dhe shpërbërjen përfundimtare. Këto ngjarje janë çuditërisht të zakonshme. Shpërthimet të vogla diellore ndodhën në 1921-shin dhe 1960-ën, kur u raportua ndërprerje e sinjaleve të radiove. Me besimin ton të telekomunikacionit, ndikimi mund të ketë qenë shumë i madh. Satelitët, përfshir GPS-in, mund të rrëzoheshin me muaj nëse jo me vite. Telefonat, celular dhe laptopët mund të shkëputen në çast. Në qershor të 2013-s, një ndërmarrje përbashkët nga studiuesit në Lloyd's të Londrës dhe hulumtimet atmosferike e mjedisore në Shtetet e Bashkuara përdori të dhëna nga Carrington Event për të vlerësuar koston aktuale të një ngjarje të ngjashme me SBA-s dhe mund të ishte deri në 2.6 trilion dollarë.